Në Shqipëri, vëzhgues të pavarur të fushatës zgjedhore vlerësojnë se veprimtaria partiake javëve të fundit po shfaq të njëjtat shkelje ligjore si edhe në zgjedhjet e mëparshme. Shoqata për Kulturë Demokratike, një organizatë me përvojë 30 vjeçare në vëzhgimin e proceseve zgjedhore në vend, publikoi sot një raport të ndërmjetëm sipas të cilit partitë vazhdojnë me të njëjtin stil të përdorin gjuhë poshtëruese ndaj kundërshtarëve politik dhe një seri shkeljesh të tjera ligjore. Raportuesit e saj vullnetar njoftojnë se vonimi i fletës votimit vonoi edhe procese të tjera në raport me qytetarët, komisionet zonale po ndrojnë shpesh qendrat e votimit dhe vetë komisioneret duke mos njohur kuadrin ligjor dhe duke vështirësuar votimin e qytetarëve më 25 prill. Partitë politike ta mbledhin mendjen për njerëzit që do delegojnë antarët komisioneve zonale të administrimit zgjedhor që janë niveli i dytë dhe niveli i fundit që janë komisioneret e qendrave të votimit apo edhe përtej që janë ata antarët e grupeve të numërimit nesër. Kështu që nëse do të vazhdojmë me këtë idenë që ti ndryshojmë dhe ti ruajmë dhe ti fshehim se kush janë këta komisionerë nga njëri tjetri, besoj që procesi do të jetë përsëri në blok edhe në risk, sepse ne e dimë që komisionerët marrin urdhra politik dhe e bllokojnë procesin sa herë ja u kërkojnë partitë politike, sidomos ditën e votimit po edhe në numërim. Një mungesë ndjeshme është shkelja e drejtës votimit të zgjedhësve shqiptar me vend banim të përhershëm jashtë territorit të Republikës së Kipris, një detyrim shtetëror i paplotësuar ndaj shtetasve për një të drejtë pamohueshme, po ashtu kontrolli i veprimtarive të ndaluara të zyrtarëve qendror dhe vendor nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rrezikon të kthehet në një mision të pamundur, thotë Shoqata për Kulturë Demokratike. Në raportin e saj thuhet se partitë po përdorin burimet e administratës shtetërore për fushat partiake, administratës publike po i bëhet presion i vazhdueshëm dhe zyrtarët po zhvillojnë fushatën sipas mënyrave të tyre të vjetra, duke shkelur kodin e ri zgjedhor. Përfshirjen e anëtarëve të qeverisë në mënyrë të parregullt në fushatë zgjedhore nxori sot në dritë edhe Qendresa Qytetare, një organizatë rinore që gjithashtu po monitoron fushatën zgjedhore. Konstatuam se nga data 30 mars deri në datën 13 prill, këta ministra, si zonja Denaj, zoti Klosi dhe zonja Kushi, janë stacionuar në vendet ku kandidojnë për deputet dhe nuk, sipas atyre që ne kemi monitoruar, nuk na rezultojnë ti në vendin e punës. Ne kemi denoncuar mbi 10 raste të shfrytëzimit të burimeve shtetërore në fushat elektorale, bëhet fjalë për prezantimin e kandidatëve në bibliotekat e Tiranës, të cilat janë pro aset publik dhe asnjë aset publik nuk duhet përdoret në fushat elektorale. Kemi konstatuar takime të deputetëve në shkolla, kemi konstatuar vizita të kandidatëve për deputet në azile. Vëzhguesit vendas u bën thirrje partive politike dhe institucioneve shtetërore të zhvillojnë fushatën brenda kufive ligjore, të mos ndryshojnë komisionerët deri në minutën e fundit, të shmangin presionet ndaj administratës shtetërore, të bëjnë transparente financimet dhe të mos përdorin gjuhë denigruese ndaj njëri tjetrit. Pothuaj të gjitha këto pika janë shqetësimet vazhdueshme të zgjedhjeve në Shqipëri në 3 dekada dhe kanë qenë vazhdimisht në krye të rekomandimeve të OSBE Odirit për të përmirësuar proceset zgjedhore, të cilat shpesh kanë shkuar me lehtësi deri në mosnjohjen e rezultateve nga humsit me pretendimin e vjedhjes së votave dhe abuzime të tjera. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.